Mirë brama, ja ku takuam sërish në misionin këndvështrim. Unë sot jam me kandidatin e Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit, zotin Ferdinand Xhaferri. Zoti Xhaferri, mirë se erdhe në misionin këndvështrim. Shumë faleminderit për ftesën. Zoti Xhaferri ka pasur një vendim për të shkurtuar listën e Partisë Demokratike, po në fakt nuk është ky fokusi i pyetjes që kam unë. Fokusi është cilësia e listës së Durrësit, domethënë. A mendoni që është meritokracia në bazë për zgjedhjes këtyre emrave për Durrësin? Lista aty është bërë prezente për qytetarët dhe elementi parë që bie në sy në këtë listë është pikërisht meritokracia. Kur themi meritokracia, dua të them që lista e Partisë Demokratike ka brenda politikanë me eksperiencë, ka brenda profesionalizëm, ka brenda ekspertizë, por ka edhe të rinj. Që tregon që në listën e Partisë Demokratike bëhet bashkë energjia rinore me profesionalizmin, me ekspertizën, me eksperiencën. Qofse dalim në krahun tjetër, sepse kjo listë është në konkurim me listën e kundërshtarëve tanë politikë. Keni edhe kryeministrin, domethënë, në listën përballë. Është kryeministri është ombrella e negativitetit që ka lista PS-s. Kur themi kryeministri është ombrella, dy listat janë aty prezente në qytet, po janë dy botë paralele, që janë përpara qytetit, po nuk takojnë as kërkund. Qofse në listën e PD-s është ajo fjala kyç që thatë ju, meritokracia, që bën bashk profesionalizëm, eksperiencë, ekspertizë, energji rinore, te lista e PS-s është ombrella e Dirama dhe bëhet bashk dosja 339, inceneratorët, krimi dhe dhuna, pra 40% e listës PS-s është linja e dosjes 339, apo është fytyra e relindjes që ka qenë prezente këto 8 vite në qytet. Pra, më sa po kuptoj, prezenca në kryesit në anën tjetër shifni si avantazh. Janë dy botë paralele që nuk takojnë. Ajo që ka ndodhur në 8 vite në qytet, nuk kishte si të ndodhte ndryshe, pasirohet e lista e PS-s. Lidhja me bandat, dosja 339, skandali inceneratorëve, të gjitha bëhen bashkë dhe ombrella gjithëpërfshirëse nuk kishte si të ndodhte ndryshe, është vetë Edi Rama. Zoti Xhaferri, ju keni drejtuar Partinë Demokratike në Durrës tashmë prej vitesh, si e ka pritur struktura listën e Partisë Demokratike? Në mënyrë të struktura ashtu sikur se i gjithë qyteti është e mobilizuar për të sjellë ndryshimin e madh. Ne kemi minimalisht 3 vite që merremi shumë fuqishëm me organizimin e Partisë Demokratike. Partia Demokratike është organizuar në çdo qelizë të territorit dhe përveç këtij organizimi kemi qenë zëdhënës shumë të fuqishëm të gjithë problematikave që ka qyteti. Pandemia, tërmeti, problematikat e skandaleve korruptive, janë 7 dosje që un kam çuar në prokurori 2019-2020 deri tani. 7 dosje që kam çuar drejt SFAQ-ut për abuzimet me tendrat në gjitha investimet në qytet. Pra krahas kësaj, ne jemi sistemuar nga pikpamja organizative dhe duke ditur problemet që kemi pasur në vitet e shkuara, që i vetmi instrument që lëvizte kundërshtari jon politik ishte blera votës, tashmë kemi ngritur përveç masave që po marrim me teknologji, kemi ngritur edhe një task force për mbrojtjen e votës, me vullnetar plotësisht të gatshëm të ndryshojnë në çdo aspekt. Forca e ndryshimit nuk e ndar askush. Pra në qytet vjet re një energji e madhe për ndryshim që nuk është para asnjëherë këto 30 vite. Zoti Xhaferri, ju e përmendët pak a shumë, domethënë tërmeti, pandemia, domethënë. Çfarë është bërë qytet në Durrës? Konkretisht për tërmetin, sepse ka qenë më i prekur. Unë të thoja që tërmeti është vitrina ku del lakuriq e gjithë propaganda e dështuar e Edi Ramës. Dhe pse? Po ndalim në 3 aspekte kryesore. Ndodhi tërmeti, Edi Rama del lart e poshtë e thotë që tërmeti. 51 viktimat nuk i shkaktoi tërmeti. I shkaktoi dora e njerëzit. Nuk vrau tërmeti. Vrau shkelja e ligjit, vrau masakra urbane, vrau shkelja e rregullave urbanistike. Dhe në qoftë se sot nuk kemi asnjë të ndëshkuar, arkitekti që ka ndryrë në sistemin e drejtisë, që mos dali përgjegjësia është Edi Rama. Po shoqëria dursake kur nuk do të mbijë qetësi, në qoftë se nuk ndëshkohen ata që shkaktuan këtë tragjedi. Ndërhyri prokuroria, arrestoj ish drejtorin e legalizimeve, një mbijem e një saku, dhe ai në ndjekje penale, Edi Rama e merr dhe e mbron në bashki drejtor. Pse? Sepse jep mesazh i saku në radhë parë që mbyllë gojen, dhe ky është kodi heshtjes së mafjes, dhe njëkohësisht i bën presion të drejtësisë. Pra sikur se shikohet, unë asnjëherë nuk kam bërë politikë duke u marrë me opinione, gjithmonë jam referuar fakteve, kur adresoj dikë tjetër, kjo ka ndodhur. I saku i legalizimeve në ndjekje penale nga prokuroria, në proces hetimi, merret dhe emërohet në drejtor në bashki. Për çdo qytetar dursak është e qartë. Tjetër që ndodhi, më njëherë mbas tërmetit 26 nëntorit, të gjitha godinat e dëmtuara shumë rënd u prishën me urgjencë të madhe.
dhe sot janë 36 sheshe të boshatisura në qytet. U prishën me gjoja propaganda si gjithmonë e Tiranës, që do prishën për të ndërtuar godina. Jo. U prishën vetëm që dukeshin gjurmët. Sepse qofse do ishin prishur për të ribërë, do ishin ribërë deri tani. Kan kaluar 16 muaj. Dhe për nuk e di ç'është fjalë të gjej për turpin e tyre, në 36 sheshe të boshatisura ka filluar ndërtimi vetëm në 2. Ka filluar ndërtimi te pallati ku banon Roni I patentave ja pakus, është ky drejtori I shëticës. Asikur stua dhe socialistët nuk kanë trim të shkolluar kudo që mund të emrohen dhe kanë filluar të gjithë zëvendësministë e drejtësisë. Ç'është ky? Ç'është ky qeverisje që funksionon në këtë mënyrë? Pra sikur se shikohet, e para nuk ka dalë përgjegjësia. E dyta dalim që kanë dështuar me Tërmetin. Thashë ishin 36 pallate të dëmtuara rënd. Kanë kaluar 16 muaj, dilte te Rama dhe Partiste. Do bëhen për 6 muaj, do bëhen për 9 muaj. Akoma nuk kanë filluar. Sheshet janë aty, nga Shkozetin, nga një 17 në plash, 36 sheshet që në 2 kanë filluar vetëm ndërtimet. Kur jemi 16 muaj mbas Tërmetit. Dhe e treta, kemi 103 pallate. 103 pallate që janë DS4, që tregon pallatet dëmtuar rënd. Duhet të mbaronin për një vit. Në janar të 2021-shit, 2 muaj më parë, kanë nxjerr firmën që ka fituar për të bërë projektet. Firma ka një mandat një vjeçar për të bërë projektet, që tregon deri në janar të 2022-shit, sipas skenarit të tyre, të dështuar do bëhen projektet dhe imagjino se kur I del të bëhen ndërhyrjet për DS4-n. Çfarë ka ndodhur vërtet? Faktori ndërkombëtar dha 1.2 miliard euro për Shqipërinë dhe këta ju sulën sepse edhe tek babzia u përpoq të përfitonte edhe nga fatkeqësia. Janë vërsulur tendrave të shkollës. Janë disa studime të bankës botërore që thonë që për të ndërtuar një shkollë sipas gjithë parametrave, çmimi luhatet plus minus 1 milion dollar. Një shkollë me 3 katë në suks, embleme korrupsioni tyre, shkolla Njazim Astori, 2.6 miliard lek pa TVSH, shkolla me 3 katë, e inauguroi Edi Rama dhe një javë më mbrapa shkolla në shiun e parë filloi të rrithte. Pra kjo është fytyra e tyre lidhur me Tërmetin. Përmendët edhe pandeminë, po më fatikisht pandeminë dua ta lidh me hapjen e fushatës. Pam dy fushata të ndryshme, domethënë, pam shumë entuziazëm tek Partia Demokratike dhe heshtje, domethënë, tek fushata e PS-s. Një koment lidhje me. Shiko, fushata e Partisë Demokratike kishte energji, kishte entuziazëm, kishte forcë për ndryshim dhe me të gjitha ajo që I përmbledhte të gjitha ishte shpresa. Ishte shpresa se mbas 25 prillit gjërat do fillojnë të bëhen më mirë. Shqipëria do fillojë të kthehet të normalitetit dhe tesa e çdo familje, të dukshit të gjithë Shqipërisë do fillojë të marrë përmbar. Kjo ishte fushata e Partisë Demokratike. Në krahun tjetër fushata e PS-s ngelej propaganda në 3D. E kam thënë një studio tjetër televizive, që nëse shikoje njerëzit rrjeshtuar aty me ato skemat fikse të respektimit të pandemisë, tu dukte sikur ishte në Izrael, në vendin që ka respektuar më shumë. Po kujt ja tregoni Tirana këto? Pardjet dilnin fotot, pardjet dilnin fotot se ç'bëi në stadium për të marrë pensionistët që shkonin të bënin vaksinën. Nuk respektoheshin fare masat e Covid. Apo përdoret për vaksinimi, do të thonë vaksinimi është për siguruar vota. Vaksinimi tregon prapambetjen dhe vonesat që kemi në trajtimin edhe të kësaj problematike. Qofse do e shikoni pandeminë si të tërë, faktori ndërkombëtar Bashkimi Evropian I ka dhënë Shqipërisë 504 milion euro. Deri tani 504 milion. Janë shpërdoruar, nuk janë përdorur. 160 milion. Edhe pandemia është trajtuar njësoj siç u trajtua shëndetësia këto vite. Me ato shpërdorimet masive me konsencion, se çfarë kanë marrë qytetarët? E dim se sa shkon kosto. Se çfarë kanë marrë qytetarët, e dim vetë qytetarët. Nuk kanë marrë rimbursim as për të plotësuar pagesën e skanerit, për të bërë një skaner. Nuk kanë marrë. Të shikojmë mjekët. Për çfarë pandemie kemi adresuar ne, kur kemi shkallën më të lartë të vdekjes mjekëve në rajon? Dhe shkalla e lartë e vdekjeve në rajon fillon sepse nuk kanë kushtet. Fillojmë që me skandalin e maskave, të kujtohet në fillimin e pandemisë që shpërtheu skandali I maskave që përdornin këta. Ishte një skandal. Pra në këto kushte, Tërmeti dhe pandemia janë vitrinat ku duket qartë dështimi tyre. Dhe Xhafer, do doja të rikthesha sërish tek listat, tashmë jeni të ndarë, do të thonë PD dhe LSI veç. A është një strategji më e mirë kjo? Maksimizon fitoren? Ne jemi në një aleancë të përbashkët, kuptohet që fakti që është bërë bashkë një parti e qendrës të jashtë me një parti që në programin e saj lëviz qendër majta, sepse është lëvizje socialiste.
Partia Demokratike, qendër e djathtë me Lëvizje Socialiste, tregon që na ka bërë bashkë domosdoshmëria për të përballur si dhe sa duhet, me cilësinë dhe me thellësinë e durë këto të keqe të mëdha që i kanë rënë shqiptarëve. Edi Rama është të kthyer në mangësin e çdo familje, dursake e shqiptare. Me ato që ka prodhuar këto 8 vite. Kudo, pra, unë e them sinqerisht, asnjëherë nuk e kam parë këtë qytet më keq. Sikur se jam plotësisht optimist që gjithçka do kthehet përmbar pas 25 prillit. E them kudo ku shkoj e ku dal, nuk ka rëndësi në këtë qytet. Je socialist apo je demokrat? Je biznesmen apo je infermier? Këtu, po nuk pate një lidhje të drejtë për drejtë me Lefter Kokën dhe Mardian Çelën, nuk ka rëndësi apo si je socialist, je më keq. Dhe të gjithë qytetarët, kur kthejnë kokën mbrapa dhe bëjnë krahasim me ditën e sotme, 90% e qytetit është më keq. Pse? Sepse qyteti është të drejtuar nga dosja 339. Një grup njerëzish, të lidhur me krimin organizuar, i zonë frymën biznesit dhe çdo artere tjetër të qytetit. Çdo kategori shoqërore. Nuk ka mund as socialist, as demokrat. Ka një grup i lidhur me krimin organizuar, që ka 8 vite që i merë frymën qytetit, dhe e gjithë pjesa tjetër, socialiste, demokrate, gjitha me radhë, që kur shkojnë darkët e shtëpia dhe jashtë propagandës me 3D të Edi Ramës, vetëm një pyetje të bëjmë vetes. Ku jam sot krahasuar me vitet më parë dhe të gjithëve i del llogaria që janë shumë më keq. Dhe nga këtu buron domosdoshmëria e madhe e ndryshimit. Lidhur pak me programin elektoral, nëse do vinin në pushtet, kush janë hapët e parë që do merrni për çak në dursë? Unë do të thoja që, si të thuash, këto janë zgjedhje politike, dhe është programi politik i Partisë Demokratike që jep ndikimin e tij dhe shpjegon se çfarë do të ndodhë në të gjitha qarqet e Shqipërisë, do të thoja që është një program që ka marrë shumë kohë. Nuk është program që është bërë për 2 javë, nuk është program që është bërë për 2 muaj, por ekspertiza më e mirë shqiptare e kanalizuar, e disiplinuar si mbas profesionalizmit gjerman, sepse kanë qenë ekspertët e Kristian Demokratëve gjerman që kanë asistuar. Pra sikur se unë e them, programin shqiptar e kanë vendosur në shina gjermane. Ose më sakt, programit shqiptar i kanë dhënë pritshmërit që ka bashkimi Europian nga Shqipëria, që të regon që ky program mund të shifet në shumë plane. Njëri plan që mund të shofim ka të bëjmë me faktin që Shqipëria rifilon afërimin me bashkimin Europian. Sepse të gjitha piketat e programit janë kritere që duhet përcoj Shqipëria për të afruar në bashkimin Europian. Dhe historia e qeverisë SPD-s 2005-2013 është historia afrimeve BN, me kulmin e saj liberalizimin e vizave dhe statusin kandidat, dhe historia rilindjes, si pasoj e kanëvizimit dhe bashkëpunimit me bandat, është histori e ngrirjes, apo e bërjes hapa mbrapa në raport me BN. Në këtë këndvështrim, programi rinis procesin e afrimit. Qofse e shofim programi nga një këndvështrim tjetër, një qift i ri, një qift pensionistë që shofim, dhe fare drejt mund t'i bëjmë pyetje vetes. Çfarë na sjell programi Partisë Demokratike? Programi mundohet që individin të trajtoj që kur lind e deri kur shkon në moshën e tretë t'i japi diçka. Dhe fillon me bebet. Një çift i ri që lind një fëmijë, programi që nga muaji i parë e deri sa fëmia bëhet 5 vjeç, i jep një bonus 3000 lekë reja në muaj. Është mëshuar shumë në mënyrë të kjo pjesë. Jo, është diçka, un po them të gjitha. Nuk është shumë. Po për çiftin e ri është diçka, një farë përkujdesje e shtuar për t'i plotësuar ato detyrime të bebes. Kur fëmia shkon në klasë të parë deri në shkollë të mesme, librat i merë falas. Dhe për ato familje që janë vështirësi ekonomike, një trajtim ushqimore marrin në shkollë. Fëmia shkon student, dhe këtu është një element shumë i rëndësishëm i programit. Pse është shumë i rëndësishëm? Sepse familja shqiptare e ka shumë prioritet shkollimin e fëmijëve. Çfarë mund të ndodhi me një çift? Që babai mund të punojë nën punës dhe gruaja në rrobaqepsi, apo babai në call center dhe gruaja punoj se në ekstra markë, në një supermarket. Dhe kanë dëshirë të i shkollojnë fëmijët. Pse duhet që fëmija e qifteve të tila, si pasoj e pamundësis ekonomike të prinderve, të vuaj shkollimin? Pse duhet ekzistoj kjo? Mund të ketë biznesmen, që kanë dëshirë të i shkollojnë që fëmijët në Londër, në Belgikë, në Hollandë, në Britania Male, shumë normale. Por për këto familje, dhe programi sot, për të gjitha familjet shqiptare, që kanë një buxhet mujor, më pak se 640.000 lekë të vjetra në muaj, shkollimi merr bursë të plotë nga shteti. Pra këta të rinj mos të vuajnë pamundësinë ekonomike të prindërve tyre, por mos të shkolluar në mënyrë të barabartë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Një tjetër element i rëndësishëm i programit.
për të gjithë të rinjë që mbarojnë në mesatare në pitet, dhe janë afro 10.000 të rinjë, të hiqet ky patën e që është krijuar deri tani shumë dëshkues, që mbaron diplomohesh dhe rrin në spritje ku do shkojun. Janë 10.000 praktika të paguara me 300.000 lekë në muaj për një vit që mundohen ta thyejnë këtë trendin që nga diplomimi janë në spritje për të kaluar nga diplomimi direkt në punë. Dhe këto 10.000 praktika ndihmohen shumë nga programi ekonomik i PD-s për biznesin. Paksa 6.9% Ulja e sigurimeve shoqërore nga 27.9% në 18% nga cilat 9% i pagon punëdhënësi dhe 9% i pagon punëmarrësi. Ajo pulla fiskale për biznesin e vogël që bën më pak se 140.000 lekë, 14 milion lekë të reja në vit. Ajo tregon shumë. Ajo pulla fiskale 0.5% e xhiros tregon se si do të transformohet marrëdhënia shtet-biznes. Qofse deri tani qeveria ka qenë një pengesë për biznesin. Dhe i vendos të traun biznesit ishte këthyrë në dhime koke, ajo pulla fiskale të regon që raporti përmbyset. Është biznesi që i vendos traun qeveris, se e njitë pullën fiskale dhe gjami dhe i thot ati morit sket drejt hynsh brënda. Ose ndryshe e ti që po shke ligjin, që po hynë dyqanin tim, kërë në kam të njitur pullën fiskale. Ulja e qmimit karburantit 24 lek të reja, të gjitha këto, trajtimi turizmit si projekt kontar, me të vëshën 6% për gjitha llojet e shërbimeve në turizëm, të gjitha këto do japin një nxitje shumë të madhe për të hapur 110.000 vende pune. Dhe pastaj dalin tek mosha 3, se tani po individin që kur lindë deri te mosha 3, pensionet 5 deri në 10%. Po që bëjnë nga pala ditë është ku do i marrin parat, domethënë, për qoftë për taksën 9%, domethënë, taksa progresive. Pra, mbarojmë të pensionet dhe themi ku do tani parat. Pra mosha e 3, nga 2013 pensionet nuk kanë lëvizur fare. Fillojnë rriten 5 deri në 10%. Nuk është shumë, po është diçka. Nuk është shumë, po është diçka. Dhe ku do dalin parat, të gjitha këto që gjithçka që ne përmendëm, ka një faturë që shkon 3.2 miliard në 4 vite, me 600 ca milion euro, 650-660 milion euro në vit. Ulja taksës 9% zvoglon informalitetin. Zvoglimi informalitetit tregon që rritet mundësia atyre që pagojnë. Pra, tjetri thot, pa e pagojnë 9% dhe s'ka më punë me tatimorët. Dhe kjo është provuar vitet 2005-2009. Lufta korrupsionit, ulja taksave për të krijuar mundësinë zgjerimit të atyre që pagojnë, xerrimi PPP-ve. PPP-t janë 20% e këtij buxheti. Jan mbi 100 milionë euro në vit. Vetëm PPP-t janë mbi 100 milionë euro në vit. Zbatimi dhe sekuestrimi i ligjit antimafia, ja ku dolën katër indikatorë të rëndësishëm që do prodhojnë këtë shumë parashin e sa po përmendëm. I dhanë përgjigje dhe kraut tjetër në farë njërë, dhe më thënë sepse kjo është... Ne s'kemi punë me kraun, kraun tjetër, ne problemin e kemi me shqiptarët dhe ajo që ta bënë shumë optimistë është ka të bëjmë me faktin që jo vetëm këtu në Durrës, po në gjithë Shqipërinë, ndihet ajo që është shumë e domosdoshme, shpresa dhe forca ndryshimit. Zotë Gjaferi, ne që jemi këtu, kush janë pritshmërit për qapën e Durrësit? Unë do të thoja që si thuash minimumi, dyshemeja që ne kemi projektuar është 8 mandate me siklën e PD-s. Ku e bazojmë? E bazojmë të ajo që ndodhë në qytet. E bazojmë të ajo që shofim për dit. E bazojmë të ajo që ka ndodhë në këtët vite. E bazojmë duket një forcë e male, një energji shumë e fuqishme për ndryshim. Ky qytet, si të thuash, ka ditur të reagoj kur duhet dhe si duhet. Në 2009-ën ishin 13 mandate, Partia Demokratike mori 7, Lëvizja Socialiste për Integrim mori 1, Partia Socialiste mori 5. Në 2021 ishin janë 14 mandate, është shtuar 1, në mënyrë të padiskutueshme, me mënyrën si jemi organizuar ne, me programin që kemi bërë ne, me listën që kemi prezentuar ne, me liderin që kemi ne, Lulzim Basha, një djali shkolluar në Perëndim, me vizion perëndimor dhe me një program krejtësisht perëndimor. Të asistuar, si kurse e thash nga Kristian Demokratët Gjerman, të gjitha kësos bashku, me keqeverisin e tyre, ata po largohen me 25 prill, dhe ipoteka tyre është dosja 339. Dhe kur themi dosja 339, për çdo familje dursake, do të thot një grup individësh të lidhur me krimin organizuar, që i morën mangët në këtë qytetit, i morën frymën këtë qytetit, u këthuje në mangët për këtë qytetit. Sepse kanë 8 vite që e shfrytëzojnë
çdo burim ekonomik të këtij qyteti. Prandaj e thash me siguri absolute, nuk ka rëndësi e socialist apo e demokrat. Çfarë do bëhet me këtë dosje kur vjen në pushtet? Dosja në SPAK. Dosja është në SPAK dhe nuk ka shërim dhe çlirim për shoqërinë pa ndëshkim. Ky është rregulli. Mesazhi i fundit për qytetarët e Durrësit? Mesazhi i fundit është të gjithë të shkojmë e të votojmë në mënyrë masive. Të kujdesemi që familjarët tanë votojnë, të kujdesemi që të afërmit tanë votojnë, sepse mbas 25 prillit për të gjithë është e qartë që jeta e çdo familje dursake do fillojë të mbarin për mbarë dhe do jetë më mirë. Zofim, falenderoj që kishte nësë emision të vështirë. Faleminderit për ftesën. Të nderuar të shikues, ky është këndvështrim për sot. Ishim në studio me kandidatin Partisë Demokratike për qafën e Durrësit, zotin Ferdinand Xhaferri. Unë lë takim sërish në emisionin e ardhshëm. Bashkë, natë mirë.